pritet koka dhe a rrezikon vërtet në gjykimin tuaj një arrest shtëpie dhe a do të ishte ai pastaj një kufizim i vërtet lirie? Shiko, edhe njëherë, ne nuk jemi ekspert. Ne jemi njerëz që lexojmë dhe arsyetojmë mbi atë që çfarë lexojmë në të dy rastet. Që do të thotë, momentin që ne futem në interpretime për cilët nuk e kemi ekspertizën e duhur, unë prandaj nuk thash as kush ka faj as kush ka problem. Unë mendoj që kjo gjë do të ishte lehtësisht e zgjidhshme me dy rrugë që japin, si do të japin fund këtij debati banal, sepse ne u mendoj është më rëndësishme për diskutuar se çfarë parashikon dosje, sepse praktikisht ish presidenti dhe ish kryeministri akuzohet për korrupsion pasiv. Dhe mendoj që kjo është shumë herë më rëndë dhe shumë herë më rëndësishme për të zbardhur dhe për të kuptuar nëse kjo është vërtet gjë ka ndodhur apo jo, dhe jo të diskutojmë neve se çfarë është kufizimi i lirisë dhe çfarë është cënimi i lirisë, sepse për shembull nëse zoti Kulluri thotë që unë nuk e shoh problem kufizimin e lirisë për të dalë jashtë shtetit, unë mendoj që zakonisht ky lloj kufizimi për shqiptarët ka ndodhur gjatë regjimit komunist. Edhe ishte nuk lejohej të dile atëherë jashtë shtetit, sepse po dile të fusin në plumin në kufi. Por edhe u mendoj që shqiptarëve është kufizuar liria dhe kjo quhej një burg që ishte vendi burg. Po pra, po mos e mbaj shëmtuar. Që do të thotë që prap u mendoj që në mënyrë cinike dhe në mënyrë perfide po përdoret kjo lloj artifice për ta futur çështën në kalendë dhe akoma çështë më e keqe për shqetësimin tim personal është krijimi i precedentëve në të ardhmen në këtë lloj qasje në raport me precedent krijon kush apo me në këtë rast Spaku apo Berisha? Spaku. Shiko, zoti Berisha për ka një mendim zoti Koka, mos thotë që s'kemë mendim. Zoti Berisha thash për nëse referohem asaj që tha zoti Kulluri, unë mund ta them këtë gjë, po prap ne jemi dy qytetarë të lirë të këtij vendi, të cilët kemi opinionet tona. Ajo çka është e rëndësishme është fryma dhe gërma e ligjit. Dhe thash edhe një herë, për mua shqetësimi si gazetar në këtë rast është që kjo lloj përplasje e panevojshme për një çështje kaq të madhe siç na është shitur pra, sepse është nën hetim ish kryeministri dhe ish presidenti i vendit. Kjo pastaj kjo për mua është shqetësuese për precedentin që krijon në të ardhmen për raste të ngjashme dhe për autoritete të ngjashme në përballje me ligjin. Dhe unë mendoj që kjo do duhet të ishte shmangur dhe mund të ishte shmangur sepse besoj të gjithë ne të tre që jemi këtu në këtë lidhje bijem dakord që s'do ta pengonte asgjë Spakun dhe nuk është e palishmi që Spaku të kërkojë heqjen e imunitetit të zotit Berisha për ta hetuar atë plotësisht, se nuk po i futen faktit që e kanë hetuar për 3 vite për këtë akuzë. Edhe njëherë, unë mendoj që nuk duhet ta bënte sepse krijon precedent panevojshëm dhe krijon një debat panevojshëm. Pra mbas 3 javësh ne vendosim të diskutojmë për provat dhe për ato që kemi parë në dosjen e famshme 200 pagje për zotin Berisha, jemi duke diskutuar a është drejt qëndrimi Spakut apo është i drejt qëndrimi Berishës. Pra e kupton banalitetin me për cilin po diskutojmë dhe kohën e nevojshme për çere kohore me qira fjalë. Ne këto do diskutojmë se ne nuk diskutojmë dot çështën. Jo, shumë e diskutojmë sepse këtu është kanalizuar e gjithë çështja. Tani, unë mendoj që shqiptarët janë më shumë të interesuar të dinë është apo s'është fajtor Sali Berisha, sesa se më thonë. Tani flasim sinqerisht, të gjitha ata njerëz të cilët kanë një qasje pozitive ndaj zotit Berisha, thonë që është heqje lirie. Ata që kanë një qasje negative ndaj zotit Berisha dhe pak më pozitive, po them, ndaj Spakut, thonë që është kufizim. Tani, mes kufizim dhe heqje ka vend për diskutim se varet se si e kupton dhe interpreton çdo kush, për sa kohë nuk është shkruar rezeza në të bardhë atje. Se si do të ishte fiks përcaktimin se cilës fjalë. Ka doktrinë për të çështje. Doktrina thot që mbyllja në një ambient të mbyllur është heqje lirie. Nuk është... Prandaj, përdesa nuk është mbyllur në një ambient, po themi si shtëpia para burgimeve, burgu nuk është heqje lirie, është kufizim lirie. Falani, për sa kohë Berisha nuk e njeh, ashtu siç tha Koka dhe e dim të gjithë, nuk e njeh fare vendimin e Spakut për shkak se nuk janë ditë. Po pra, apo si do një arrest në shtëpi atëherë që po më thua, apo pastaj atje do ndiqen hapat e nevojshëm për të shkuar në kuvend? Jo, edhe një hapat janë ndjekur, edhe një për këtë po them. Deri tani, prokuroria në logjikën e saj i ka ndjekur hapat korrektisht. Ka dashur të njoftë. Zoti Berisha nuk ka pranuar të njihet. Pra, sot që po flasim ne, zoti Berisha, unë kam shumë nuk e di për çfarë bëhet fjalë, se nuk e ka lexuar vet. Zoti Berisha këtë thot, tu ka problem një mungesë koherence. Pra, po ti shon zoti Berisha do veproja këtë rrugë, do shkoja, po do pasaj do dilja në shesh. Pra do kaloja rebelim. Tani problemi është o ke avokat dhe njeh procesin dhe përfaqësohesh që do të thotë që do ta marrësh vetë njoftimin.
Se dhe kjo loj tani, edhe qo avokat, po vet nuk di gjë. Je në dhomë pritje, po nuk delte dera. Kjo nuk shkon, Zoti Berisha, ditën e parë ka qenë në selinë partizimatike dhe nuk pati as terror policial, i shkuan dy civil, i njoftuan, i njoftonin masën, që është kufizim, nuk i priti. Unë them prapë që në këtë sistem që jemi, je detyruar të shkosh dhe të mbrosh. Po, oficerët, mund t'i presim unë, ju, apo Zoti Koka, apo nuk i pret Berisha që është deputeti i kuvendit të Shqipërisë. Kjo mos kanë bërë gjëta, si kanë kufizuar që i kanë dhënë copë letër. Po pra, po copa letrës është njoftimi që ti po më tregon mua masën që është marrë ndaj meje. Po çfarë problemi kam, fal? Pse kur na trasin atje në prokurori çajemi? Ktu ka disa që nuk i prek ligji, këtu problemi është që Zoti Berisha, Zoti Rama, është disa politikanë të këtij niveli në Shqipëri, e din veten Zot, nuk e din të vdekshëm si në tjerët. Mua kjo më shqetëson për modelin e gabuar të politikanit. Ti e detyruar të përgjigjesh ligjit. Në diktaturë, patjetër, bëjmë diskutim pasaj politik. Mm-hmm. Për shkakun, të thuar sot që kjo që po ndodh Zoti Berisha krahasohet me mungesën e lirisë lëvizje jashtë, tash them vetëm bledi analogjisë si rregull çalojnë. Kjo nuk ishte as i këmbë, as dorë, as karrige, bilës, as karrocë për të ulur. Nuk ka lidhje fare se Shqipëri nuk është mohuar qytetarëve shqiptar, ndalja jashtë vendit. Nuk ditë të vran ndonjëri në kupik këto vite, po ditë ndonjëri një ma thonin, po nuk kanë. Ta përmendi dhe kohën se kur. Nuk kanë, e pra, atëherë pra, analogjia me sot nuk shkon fare. Sot njerëzit bile shqiptarë lëvizin dhe pa vizat, ta dish edhe fal qeverisë Zotit Berisha, patjetër me shumë të drejtë edhe që ka qenë një sukses. Po pra, ai vetë po lëviz dot. Si në kohën e diktaturës po thotë. Po çfarë lidhje ka? Prandaj bëri krasim. A do të thonë me që Zoti Berisha, pra, ndaj Zoti Berisha nuk duhet të respektohen masat që kërkon prokuroria në gjykat. Për ne tjerë. Lexova atë që tha Bledi. Më fal me një sekond, më vjen mua sot për një gabim që kam bërë në punë. Pa. Çfarë pra, do bëhet gjithë fisin tim tani të them nuk pranoj prokurorin, nuk e njoh, apo do të kapim për lesër, do të çojmë brenda. Më faqim ta them. Zoti Berisha duhet të shtrohet lini si gjithë tjetër, edhe kur është gabim, po themi ka të gjithë mundësitë në shkallët e tjera gjyqësore deri në gjykatën evropiane për të gjetë drejtën e vet, nuk ka rrugë tjetër. Ose do marrin armët 14 deputet, do pushtojnë parlamentin, do marrin kryeministrin, po ka i problem. Atë ishin 20.000 veta shesh. Sot nuk janë më. Ne duhet të jemi të qartë, duhet të mbledhim mendin që kështu funksionon ky sistem. E dyta, mbura rinë gjetë, ajo që tha Zoti Koka, mund të hapim precedent për zyrtar të tjerë të lartë. Në këtë nivel, zyrtar të jetë lartë mund të jetë vetëm Edi Rama. Nëse janë shqetësuar për fatin e kryeministit, në rastin e ngjashëm nesër, unë nuk jam i shqetësuar. Sepse ai është një nivel më i lartë, po thuan krahasim. Jo, nuk jam i shqetësuar nga pikpamja. Dyshoj të jetë shqetësuar dhe Edi për këtë. Jo, për precedentin, kujtë hap rrugën. Kryeministra të tjerë tu janë socialistë gjithë. Fat Osnano, Edi Rama, Ilir Meta. Unë të mbledh Bledi nuk kam në shqetësim, kaq të madh. Po pra sinjori, më të mbledhën në pikpamjen e ligjit. Politikisht, fare. Mirë, Bledi, do të kërkoj ndjes se ndoshta mund të kesh diçka për të thënë kullurit, por ka një lajm të fundit se vetëm po mirë, thuaj, okay, po. Okay, jo. Jo, thuaj, korrektimin që un pse jam i shqetësuar që Zoti Rama mos t'ia hedhë me këtë lloj procedure e konsiderova si shqetësues precedentin. Si po ja hedh Berisha. Analizën. Ah, mirë. Quheni si doni më. Quheni si doni më patjetër, un po them edhe un jam interesuar që dosjet edhe Zoti Berisha, Zoti Rama. Kjen juridikisht korrekte. Me i mujtet, po diskutojmë për thelbin, pra jo diskutojmë për cilë smice ligjore, se këta e në banalitet, dhe pastaj të cilët e zhbëjnë, si më dhe në qështin e madhe, akuzën e madhe, sepse Zotria, po të ndë e ishë president dhe ishë kryeministri të i vëndi, akuzohet për korupcion pasiv, dhe ne në vënd që të flasim për këtë gjë, shqetsojme për këtë gjë, mermi me banalitet e realisht, sepse po, se Zoti Kulluri, mas i mbaroj analizën në juridike, i bëri dhe interpretime politike. Tani, ke interpretime politike, mund të futem dhe mund të them, që kjo seancë, kjo proces, ka kaluar në qesharake, jo vetëm për këtë çështje në cicmicit, po edhe për çështjen e mënyrës se si po mbrohet zoti Sali Berisha. Praktikisht ne sot e gjithë ditë besojmë që avokatja e Sali Berishës është njëri që kërkon që ta fusi Sali Berishën me çdo kusht në burg dhe ndan informacione publike që Sali Berisha do të jetë në burg. Pra ky është niveli qesharake. Po fal, pse nuk shon avokata po bletë? Se ka fjalën gjykata. Ti të dhe të në përtu mbrojtë, ja ke deleguar aty e pasaj në kohë, pëse më mbrojtë keshë mua ta. Kjo është detyra jote të mbrojtë mirë. Do shkojnë avokatë e ti. Sa po e përmënde, Zoti Berisha, adhe në herë, sa po e përmënde pak më herë që Zoti Berisha duhet të ndjekë rrugët ligjore. Po avokatët janë duke ndjekur, avokatët e ti, zotrin Përkatës, janë duke ndjekur pikërisht të që sa po theti, pretendimet në shkallë të tjera të gjyqësorit për të rrëzuar si të padrejtë këtë vendim që është marrë nga qoftë me kërkesë prokurorëve ashtu edhe me vendim të gjykatës pak ditë më parë. Pra Zoti Berisha po bën këtë rrugë dhe jemi në rregull, ndërkohë kur i futemi pjesës, si më thon pjesës së interpretimit politik. Pastaj
Unë mendoj që procesi ka shkuar në qesharake deri në momentin që avokatja e Salim Berishës është Valentina Todorovski që bën sherin nga mjeshtri. E prapë, këtë po kuptoj, mos kishte ikur gjë kutaj thotë Kumuri dhe s'do të ishte pasur nevojë. S'do të ikur gjë kutaj. Jo, vetëm. Jo, pra jo, nuk ka ikur gjë. Nuk ka ikur gjë kutaj. Gjë kutaj është duke ndjekur procedurat e shkallë të tjera që jeni. Tani, e di, tani duhet të kemi pak kujdes, e di pra, po do kemi pak kujdes se jemi në Skype dhe nuk dëgjohet mirë. Po pra po. Apo jo, jo, e gjë shumë mirë, po nuk më duket logjik për të ndjekur ose për të artikuluar. E kupton? Dhe zoti Kulluri tha dy herë se kush është Berisha apo kush jam unë. Fakt, unë nuk mendoj që zoti Berisha është më lart se unë apo më poshtë se Kulluri, por zoti Berisha ka një specifik që ka mandat deputeti. Dhe besoj që të gjithë e dimë që këto mandat deputetit kanë ca atribute, kanë ca mbrojtje nga ligji, që do duhet të ishin hequr edhe me kërkesën e zotit Berisha. Nuk e mendon kështu gjykata, nuk e quan heqje lirie. Kaq. Dakor, pra dakor, gjykata ka marrë verdiktin vet, dhe unë si gazetar po them që nga dijenia që kam është që këta avokatët real të zotit Berisha kanë ndërmarrë hapa të tjerë gjyqësor për të kundërshtuar këtë vendim. Gjithkohon Kulluri. Po. Tani sa më kërkove fjalën. Edhe një herë, nëse gjykata ka dhënë këtë vendim, dhe ti duhet shkosh ose prokuroria ka kërkuar këtë mas sigurie, zoti Berisha si pal e kundërshton. Dhe këtu vendos gjykata, zoti Berisha çfarë bën tani? Nga i marr, po themi në hetim, kthehet në një gjykatë më të lartë se ajo që ka vendosur herë në fundit. Pra, nuk e një vendim të gjykatave, nuk është puna se nuk një provë se prokurorin, pa dyshim se ka pse ta njohë. Se është palë. Jo, më të falni se e di që këtë diskutim nuk e mbaroni, po ka një lajm të fundit.